Mirëmbrëmish, mirë se vini në televizionin kombëtar Vision Plus. Jemi si gjithë një bashkë sot diel në Studio Sport në emisionin e mbrëmjes kurve sportive, ku sigurisht diskutojmë për ngjarjet më të rëndësishme të ndodhura në vend, pra për kategorinë superiore, por absolutisht edhe për kombëtaren, se tani më ka filluar grumbullimi për ndeshjen që na pret më 27 mars me Polonin. Do të flasim për listën e Silvinjos, do të flasim për të grumbulluar, do të flasim për ata që kanë mbetur jashtë. Do të flasim sigurisht për dëmtimet, por absolutisht nuk do të lëmë njëan edhe kampionatin shqiptar, rezultatet e cilave prodhoi kjo javë, duhet të thënë që Tirana me Partizanin ndajnë tani kreun me pikë të barabarta, lufta vijon edhe më ashpër në rrugën drejt titullit kampion. Flasim edhe për ekipet e tjera, Europa vërtetësohet për disa të tjera, të gjitha këto absolutisht në Studio Sport Champions League, në shorti shumë i rëndësishëm, atë se çfarë po ndodh në Serie A, është Juventus duke luajtur këto momente. Të gjitha këto na ndiqni në këtë mbrëmje. Unë më njëherë do të prezantoj të ftuarit, Astrita Fizi, mirë se vjen, mirëmbrëma. Mirëmbrëma. Klevis Dalipi, mirëmbrëma. Mirëmbrëma. Kemi mbrëmjen e sot me të ftuar të veçantë, Migen Memelit. Përshëndes, mirë se vjen për të parë në Studio Sport. Tedi Cara, futbollisti Partizanit, kënaqësi, mirëmbrëma. Urime edhe për golin, se sot shënove golin e parë edhe të pestin, a? Faleminderit. Mirë punët nga Partizani. Super. Okej. Mirë. Afizi, do doja një koment, se ne sigurisht kemi edhe kronikat përgatitur asaj takon kombëtares. Do doja një koment tani për ndeshjen me Polonin. Një koment i shkurtër, ne kemi diskutuar javë pas jave, por më pas me detaje edhe për lojtarët e grumbulluar. Shumë e shpejt është kjo ndeshje për trajnerin e Silvinjës. As 2 muaj punë me kombëtaren. Bile një do filloj stërvitin, se s'ka filloj stërvitin, po e quim punë. Ato ultimet në për ndeshje tjetë për të parë lojtarët e ekipit kombëtar, punë që ata, ja. Pak të nësa kam një gjullë në konferencë për shtypë, duke ati 200 e sa ndeshje që ka vëzhgu, rrëth 70 lojtarë. Nuk e di, është një moment edhe për te është shumë delikat, gjithdo të njerë që i shkonë, ndeshjen e pare ka me siklet, aqë më te për këtë trajner, sepse ti ishte trajner ekzistues, nuk do kishte asnjë problem, vazhdimësia e tij. Kështu që është me vërtet në pozicione jo komode. Dalipi, ne kemi folur javë pas jave për kombëtaren, sigurisht i kushtuar vëmendje të veçantë edhe me lojtarësh kemi pasur lidhje direkte, por tani kombëtaria është më pranë se kur, filloi grumbullimi, lojtarët janë aty, por ka dhe lajme jo të mira si ajo dëmtimeve për shembull. Dëmtimet janë të paevitueshme, por vështësia ngjeret tek trajneri të përzgjedhës, sepse paralelisht me përzgjedhjen duhet dhe rezultati dhe koha është shumë e shkurtër për ta përgatitur. Sigurisht që ne që ushtrojmë të profesionit dim shumë mirë që kur je në proces përzgjedhje, aq më tepër që ai ka udhëtuar shumë dhe ka parë lojtarët, nuk mendoj që mund të ketë dhe një absolute 100% në vendimmarrjen për formacionin titullar. Kështu që këtë do ta përcaktojë edhe stërvitja, më thon duke nisur nga stërvitja e radhës. Dhe aty pastaj do të konsolidoj më mirë ato idetë e tij për të përballur me një kundërshtar që ne kemi thënë në studio, është kundërshtar vërtet realisht shumë i fortë për ne. Okej. Migen, si lojtar që jeni shkëlqyer, por edhe pjesën e analistit dhe trajnerit e bën mirë. Për momentin tek analisti, se lajme do të kemi më pas, besoj. Besoj bien gjithë dakord tu që edhe sa e përmendi profesori dhe profesor Fizi dhe Klevisi që është momenti më i keq i Silvinjës për ta filluar punën te ekipi kombëtar. S'pari një herë ka mungesa të cilat kanë peshte te kombëtarët shqiptarë. Edhe duket se reparti që ka më tepër probleme dhe të cilit duhet, po themi, ta arnojnë në thonjza është mbrojtja. Ka një ndeshje të vështirë, po besoj që si ndeshje e parë do të ketë edhe pak kohë për të hedhur idetë e tija tek ekipi kombëtar dhe mënyrën se si do të luajë ai me këtë skuadër. Besoj që duke parë edhe kontingentin do të rreshtohet me një 4-3-3-sh, sepse pamundësit për të pasur një kontingjent më të madh lojtarësh e kuvizojnë edhe për të pasur pastaj përzgjedhje në disa formate ndryshme, po që e rëndësishme është që në këtë periudhë, në këtë fillim të ti, është të hedhë idetë e tija në skuadrë, se si do t'i përthithin lojtarët edhe pasaj t'i përcjellin më tinë. Okej, se kalove shumë shpejt e formacioni, do t'a diskutojmë, dole me njerë të formacioni. Okej, Tedi, kur vjen kombëtaria, për ju është frymarrje, kam fjallën për ju ekipet e superiores, por absolutisht një sy është edhe për ju nga kombëtaria, sepse jo mund të mbrif tesa edhe për ju. E vërtet, po fillimisht duhet me bërë mirë në kabinatin shqiptar për të rregjë vëmendjen tek kombëtarja.
Normalisht to janë pushime për ne, por që në janë nuk është se na bën dhe mirë, sepse jemi në një form, po flasë për ekipin e Partizanit, edhe e mirë është që të luashin... Po, nga që keni bërë disa ndeshje pozitive dhe do të një tishin vazhdimësi tani, mos ishte kjo ndërprerje. Pushime mos ta bën keq. Fakt, kur është kombëtarja e vërtet. Mirë, do ndjekim tani kronikën sajt akom pikërisht kombëtarjes së Silvinjos për para Polonisë dhe më pas rikthehemi diskutojmë detaje. Afisi, kjo ishte deklarata për shtypin konferencen për para, normalisht për para grumbullimit, nuk e di, trajneri duket pa tjetër që e ka marrë shumë seriosisht të ndeshje dhe besoj që dëshiron më shumë ti të marrë pikë prej saj. Që të marrë seriosisht, as bëtë fjalë. As ka në i farë në nëndrecimin nga anë ati, për mund se qenë në krytë punës edhe me seriositetin më të malë. Kjo as diskutohet. Përsa i përket asaj grumbullimit, në mendoj që në kohën që i ka ardhë, në kohën e shkurtë që është, edhe që ndodhet konkretisht, nuk pritet, edhe unë për vetë tij, nuk pritet ndonjë ndryshim rrejtësoj të kombëtarja. Nuk mund të bëhet ndonjë revolucion. S'kishte arsye me bë. Në çështë do ishte e reja, aty mund t'ia pranosha një diçka ndryshimi, sepse i ka pa gati 2 vjet e gjys 3 vjet, edhe mund të bëhet ndryshime për edicionin e ardhshëm. Po ky ardhja e Silvinjos është e pamundur që këtë bëjë revolucion. Mund të ketë afruar 1-2 lojtar, 3 lojtar, paktën, po plus i detyruar dhe edhe nëse nuk mund të themi që mund të bëjë revolucion që në ndeshjen e parë apo që pa ardhur, se ne nuk e dim as si luan trajneri, as çfarë filozofi e ka, as çfarë ndodh me kundërshtarët. Po ti ishte re, thash, ai edhe ti edhe i lejote që të bëhet i dëshëm. Ky jo. Edhe është mbrenda rregullave mendoj unë, duke pas parasysh këto lojtar e mundshë apo të varur edhe nga dëmtimet, kanë ardhur dëmtimet, e i detyruan të marrë sanë militar. Kështu që unë nuk mendoj që ka një surprizë të madhe, unë mendoj që ishte e pritur kjo listë. Okej. Daliti, si mendon, mund të shtojë gjithë kësaj listës, do të flasim më tej edhe për ata të cilët mungojnë, se ka shumë lojtarë që kanë mbetur jashtë. Megjithatë, trajneri ka vendosur këta të jenë lojtarët. Shiko, ka risi, për shembull, veçoj Jasir Hasani, i cili po kalon një periudhë shumë të mirë, mos gaboj, shënoi edhe 3 golesh në ndeshjen e fundit në kampionatin e kuluar. Por nuk është kjo shqetësuese më shumë se sa për sa i përket asaj që folim pak më lart, baza formacioni si do të luajë. Tani me atë sistem lojë që do të luajë 4-3-3, unë kam ndjekur edhe te Korinthias, ku qen. Kam ndjekur shumë në rrjetet sociale dhe për komentet që ai ka dështuar atje. Është një trajner që tenton të luajë në sulm. Pra në 4-3-3 ai modifikon skemën e lojës e bën dhe 4-4-2. Kjo është një gjë e mirë. Për çfarë arsye? Sepse duke bërë presion lart ti mund të minimizosh gabimet e mbrojtjes. Por ne kemi parë që gjithmonë gabimet individuale në pasime të gabuara për shembull në mesin e fushës, ne me sistem me lojën me 4 mbrojtës nëse kemi bërë asnjëherë. Dhe këtu jam pak le të themi skeptik që si do të shkojë mbrojtja jonë lojës nga pas. Kë reparti mbrojtës nuk duhet të bëjmë gabime. Qose nuk bëjmë gabime, se shpirti garës do jetë i pranishëm sigurisht nga të gjithë. Trajneri i ri do japin gjithë maksimumin, duhet dhe pak fati. Por mënyra e lojës që të aplikojë me një skuadër kaq të fortë, me një sistem 4-3-3, unë e them që jam pak skeptik për sa i përket mënyrës lojës ndaj Polonisë. Janë skuadër shumë e fortë që fitojnë shumë duelet në një kundër një. Nëse ne do të kemi një kompaktësi në grup, do të jemi shumë afër një tjetrit, sigurisht do të ndiqemi edhe nga fati. Gjatë mbarvajtjes lojës, mund të kemi një shans të artë për të marrë një pikë, dhe ishe një gjë madhështore. Okej. Migen, komentojmë bashkë, po sigurisht edhe me të ftuarit e tjerë, pikërisht listën, në? Berisha, Strakosha, Kastrati, Hysaj, Baliu, Ismaili, Veseli, Linjani, Mersina, Kumbulla, Adroj, Laçi, Asani, Aslani, Gjasula, Brashi, Ramadani, Selaj, Bajrami, Mehmeti, Cikaleshi, Uzuni, Seferi. Nuk ka pasur në njërë problem kombëtare shqiptare portën, besoj. Përsa kohë e mbajmë mend unë që nga kombëtarja profesora Fizit edhe Mëntej. Ka qenë pjesa më konsoliduar? Më konsoliduar. Okay. Ka pasur gjithmonë portier top, portier shumë të mirë. Ajo që ka ndër vite kemi vuajtur ka qenë reparti i mbrojtjes, skuadra që kemi pësuar goxha. Edhe pse të gjithë trajnerët janë munduar që të krijojnë një sistem hermetik sa më mbrojtës që të fillojnë të minimizojnë. Në disa raste, gabimet, një pjesë mirë të raste është dhe gabime individuale, besoj mban mend, dhe i sjellim vëmendje. Janë gjëra që i bëjmë në retrospektive dhe i sjellim gjithmonë në për teleshikuesit. Po sido që tjetë, jam i bindur edhe i qëndroj faktit që reparti më
më delikat në këtë moment është reparti i mbrojtjes. Pjesë tjetër pastaj të gjithë trajnerët që kanë qenë në ekipin kombëtar i kanë rregulluar me sfurë. Sepse ishim mësuar me ata lojtarë thua ishin më të sigurt edhe me njëri tjetrin ai. Edhe pse në këtë moment kemi lojtar shumë në formë si Ozuni, edhe Jasir Hasani që Klevisi e përmendi, jo për faktin që ata kanë shënuar në ndeshjet e tyre të fundit. Po për mirë, një, forma e tyre mirë, tregon shumë siguri, ëh. Një argument shumë interesant që janë lojtarët që kanë marrë më tepër minuta në këmbët e tyre. Edhe kjo është një fakt edhe një veçori të gjithë që të gjithë trajnerët në botë e përdorin ndaj lojtarëve që selektojnë për të sjellë në ekipin kombëtar, sepse duke qenë më shumë minuta në këmbë, japin gjithmonë më të mirën për ekipin kombëtar. Lojtarët pastaj që marrin më pak minuta në klubet e tyre kanë disa avantazhe për të thirrur kombëtar dhe kanë disa avantazhe për të qenë produktiv në lojën e ekipit kombëtar. Okej. Tiri të doja një mendim edhe nga ty sigurisht për listën e një mirë besoj lojtarët edhe ata që janë grumbulluar nga kampionati ynë, por edhe ato që luajnë jashtë. Mendoj që ka mungesa, duke parë edhe çekiçin që kanë ngel jashtë, mendoj se do ishte një forcë shtuar e ekipit kombëtar, por që më shumë mendoj mund të jetë problem mbrojtja, duke pas parasysh që janë dëmtu dy mbrojtësit kryesor dhe janë dy mbrojtësa që dy luftojnë, janë të fortë në ajër, sepse atje do kemi vështirësi më shumë me dy luftimet edhe sepse duke parë edhe Polonin janë një ekip i fortë dy luftime. Mendoj që këtu është mund të jetë pak problem nga kontarja, ndërsa të tjerët nuk mendoj se mund të jenë problem, sepse të gjithë formë janë edhe Sulm Musat. Kur flasim për mbrojtjen Dalipi, ishi më të sigurt me ata cilët janë dëmtuar, apo ndoshta nuk ka le të themi besueshmëri maksimale tek këta që janë grumbulluar, do duhet i shohim për të krijuar. Po të ishin ata që janë dëmtuar, do ta kishte edhe ai më të lehtë. Unë kam thënë para dy javësh këtu që ky trajner i ri do të aplikoj për të dhënë një impakt sa më të gjerë dhe në ambientin e sportdashëve për të parë çfarë do bëjë ai. Ne jemi shumë kurioz të dim, sepse ndeshje miqësore nuk e dim se të reagojë skuadra jonë në ndeshje zyrtare kundër një skuadre shumë të fortë. Dhe sigurisht kjo e bën shumë kurioze faktin që çfarë cilët lojtarë ai do të shfaqen në 11-shën e parë. Sigurisht që unë do të isha pro që mos dilte shumë nga korniza e atij formati që kishe formuar trajneri që kaloi. Pra, ne vërtet kemi bërë gabimin individualin me të sistem 3-5-2. Por gjithsesi, le të themi që kanë qenë gabime individuale të cilët na kanë kushtuar në fundin e ndeshjes, por loja në tërsi ka qenë, le të themi, ka qenë një skuadër shumë që lënde shumë pak hapësira. Sigurisht që në vijën e sulmit ne kishim vështirësi sepse rrishim shumë poshtë dhe shkonim shumë me vështirësi në fazën e sulmit. Ndërsa me 4-3-3 që do të aplikoj ai, sigurisht do të kemi më shumë, por mos harrojmë që do ta veçoj kemi edhe Gjesulën që është rikthyer. Dhe sigurisht që kur mungojnë mbrojtësa, në sfërshorë të cilët kanë eksperiencë që aktivizohen dhe në kampionatin ku Gjasule për luan tani, mendoj që mund të japë një ndihmë edhe mbrojtës si me sfërshorë në fazën mbrojtëse. Lëviz, më falë që ndërë, Vilma, më falë. Pa tjetër se debatë, pa tjetër. Më të edhim në qështje diskutime dhe debatë këtu. Dhe ngrihet pyetja shumë e thjeshtë. Në rastet kur dy qendrat e mbrojtjes, Veseli dhe Kumbulla, njëri nga këta dëmtohet në një ndeshje, si do të improvizojë trajneri? Kur nuk ka një tjetër qendër mbrojtës. Pyesa mbrojtës i djathtë, Balliu mbrojtës i djathtë, Lejani mbrojtës i majtë, mbrojtës tjetër. Pra ne po flasim për listën që kemi këtu. Pra je në një lime mu që mungesat e mbrojtës janë shumë të rëndësishme. Ka zgjedhje, jam totalisht dakord me ty, po në je njohur besoj që ka marrë Mihaj në vend të Ismailit, ëh, se është po ka marrë Mihaj. Po Mihaj. Një zgjedhje është. Ti në çdo repart duhet të kesh dy lojtarë për pozicion. Kemi pasur 4-5 aty. E kemi bërë dhe herë të tjera, të kujtohet dorsa dhe me Edi Rejan që në momentin që dëmtoi një lojtar çoftë stërvitje thritë e tjetri në listë më njëherë, po 24 orësh apo. Por gjithsesi duhet të jetë mafa gjatë, shumë drejt. Gjasulen e kthejnë mbrojtje. Sa dhe Rejan si ndodhi një herë kjo. Po pra i ka ndodhur prandaj. Dhe Gjasulen mos gabon e futin fillimisht pastaj dhe repart përpara sepse po është një lojtar që del nga roli i tij profesor dhe nuk mund t'i japit dot maksimumin. Po pikërisht, jo, nuk kanë për të. Është improvisuar. Ti bën mirë, nuk ka. Gjasula nga mes fushor, ta çosh që në mbrojt, pastaj këto janë gjithmonë hipoteza që ne i ngrem, ëh. Shumë drejt, ne kemi afizin, ne kemi gjithmonë dyshime në pozicionet që ata luajnë, themi kanë ndryshim nga ndeshja në ndeshje, jo më të bëjnë një pozicion që kanë pak. Po lojtarët nëse ti nxjerr nga pozicioni i tij luajnë jashtë dëshirës së tyre atje. Kështu që
Dashur pa dashur. Jashtë dëshirës. Nëse në një ndeshje delikate, edhe pse ata mund t'japin maksimum për ekipin kombëtar dhe do luajnë aty ku i vendos trajneri, por çështja është që nëse është vendos nga një pozicion natural, çon në një pozicion tjetër është. Ja të pyesim një lojtar të freskët, sakrifikohesh e bën këtë lojtari polivalent ti për skuadrën? Mos ai do thotë të bëj, po problemi është që në dëshirën e tij kanë ndryshuar le të themi pozicionin. Kam pas raste edhe në këtë rast që jam tek klubi, te Partizani, kam pas raste që kam luajtur qendër sulmues. Normal ku caktot trajnje do bësh maksimumin, po ti ku ndihesh më mirë, ku jep 100%? Sulmues krau. Okej, okay, okay, edhe kur futem jashtë pozicionit, normal do bësh maksimumin, por që nuk je, ndoshta nuk je aty ku duhet. Po, në klube, më fal që po ndryshoj. Në klube është pak. Në klube është pak më theksuar, sepse lojtarët janë, le të themi, që para përqindjes të rolit tyre në kombëtare, të gjithë bëjnë sakrificën. Këtu pa diskutim, se në kombëtare nuk t'jepet shanse shumë herë dhe ti pastaj do të performosh më mirë. Pa e merë riskun trajneri që të vendos një lojtar jashtë natyrës të tij ai rol. Kjo pastaj shkon ke ai diskutimi që më thash pak më lart, që në një ndeshje kaq delikate dhe të fortë, ti e ke shumë vështirë të bësh të lloj manovre. Ne jemi se dashur mos i shigjetojmë ato shigjetat tona, ne jemi me trajnerin në këtë rast. Që do të thotë. Por jeni profesionistë, ne duam që kombëtarja të. Është shumë e vështirë, ne kemi dëshirë që ai ta filloj mbar, por shumë e vështirë për një trajner. Unë do doja dhe jam e ve veten në pozitën e tija. Si do ta rregulloj sidomos repartin e mbrojtës? E ullë dhe në krata fizit sot edhe. Nuk e di. Vila duke pa grupin e lojtarëve, duke pa dhe ato emrat e tyre, nuk më shkon mendja se do luaj me tre mbrojtësa. Se s'ka, nuk ka. Nuk e bën dot. Nuk ka, edhe mund të bëjnë modifikim me që s'fundi erdhi edhe Mihaj. Ne opresor me 5-3-2 që të rishën dhe me zorë ja kemi dalë. Nuk besoj. Besoj që dy mbrojtësit anësor janë përcaktuar me lojën. Djathas Balliu, Majtas Hyse. Se edhe Hyse po luaj mjaft mirë te Lazio. Po të pëlqen tani Hyse. Jo, rregullisht, po luan rregullisht. Është vend i tij. Tani është kthyer. Është vend i tij, nuk është vend që i jepte më tjetër pjesën nga gjysa fushës së përpara. Kemi me kësë zëvëndësojmë jësë? Në kraunë e majtë Leljani është. Ose Veseli. Këto kanë lutë në e herë. Po Hyse po lërë rezervë, lëtarë në gjishtë informacion tek skuadrë e ti. Lërë rezervë, po lënë kë informacion të një. Hyse është më mirë në gjendje të ti. Tani është. Ajo thënë njëtë pakten që unë kam legju gjithmonë që i lojtarët kanë pak minuta në kamë, kanë që gjëna, të të ne nuk eksiston. Se në fakt, ashtu duhet jetë. Se pjesët më të mëjë lojtarëve aktivizohen shumë pak. Ashtë të vërtet. Për ashtu me gishtën e i dim, sepse i ndjekim dhe kampionatet, por të ne jemi detyruar të i marrim ato që s'luajnë. S'luajnë në minutat të tepërta. Po, edhe vitën para kemi marrë produktiviteti do jetë më i pak. Kemi marrë edhe kur kanë qenë pa minuta fare, edhe pa. Sepse edhe thanja edhe shpesh e kemi përdorur. Duhet të marrim lojtarë që luajnë. Lojtarë që luajnë janë vetëm në Shqipëri. Kampionatet tonë që kemi lojtarë të ekipet Superliga, ato janë lojtarë që janë në formacion. Po nuk kanë guxuar të marrin shumë nga. Nuk marrin shumë nga kampionati. Edhe emri këtu që është vetëm i Adrojt, që shikoj aty. Pjesa tjetër është gjithmonë do të marrin nga jashtë. Pastaj se Luces luaj jashtë. Okej, do të vijojmë të diskutojmë për emrat, po sa herë trajneri kombëtares grumbullon një pjesë të mirë, të gjithë kanë pikpyetje për emrat e tjerë të lënë jashtë. Balaj, Roshi, Skuka, Xhixha të tjerë, materiali na njeh tani me emrat e tjerë të cilët edhe mund të ishin në kombëtare. Okej, këto ishin edhe emrat e përmendura nga kolegu Sina, edhe absolutisht e një pjesë e prej nesh, të cilit i mësuar që her pas here t'i shohim në kombëtare. Po pyes Klevisin më pas me një herë te Memelli, për emrat që ka lënë jashtë, mendon që mund të kishin një vend apo janë më të mirë ta që janë grumbulluar? Në këndvështrimin tënd, sepse trajneri absolutisht ka mendimin e tij. Shikoj, ai është ne e thamë në fillim të misionit që ai është përzgjedhësi më i mirë. Ka shkuar i kanë ndjekur nga afër, sepse nuk mjafton vetëm të luajë. Ja? Ti do pyesh edhe mund të ketë dëmtim, si ka shkuar para 2 muajsh, më që një janari deri tani, pra e curia duhet para kështu më gjatë, jo sot për nesër. Dhe mendoj që gjithmonë çfarë do që të përzgjedhë trajneri, gjithmonë do ketë hatërmbetje. Patjetër. Por e rëndësishme që ju e thatë pak më lart që ne kemi shumë dëshirë që skuadra të bëjë më të mirën, të jetë më e sigurt, të jetë më cinike, dhe të marrim atë rezultat që na ndërrojnë, të marrim një pikë atje dhe ishte optimale.
Te dia, diskutohet shumë lista e kombëtares, ose le të themi përpara se të fillojë grumbullimi se kush mund të jetë. Edhe ka krahasim mes jush dhe me lojtarët që luajnë jashtë. Në fakt tutje ne ka një lloj ngërçi apo çfarë? Mos ja bëj atë atë lojtarë se do dalin kundër shokëve. Ska, jo më jo, po çrën si ka, ai është futbollist shumë i mirë dhe pse jo, mund ta gjej veten kombëtare patjetër. Edhe për të parë që pse jo, ka cilësi të ngjashme ose fare mirë mund të ishin edhe të tjerë. Faktikisht në Shqipëri do të bësh dy fishin se çfarë bën ato jashtë. Me punës, me drejt. Ose edhe normal që diskutohet lista kombëtare sepse të marrësh një ftesë nga kombëtarja normal është privilegj, por që mendoj që duhet më bësh shumë, duhet më dhën shkëndija këtu në superior siç ka bërë Skuka edhe Xhixha që bën edhe ashtu nuk besoj se të mungon ndonjë ftesa. Dil njërë nga rajoni dhe ajde prapë se këshu ndodhë, sa del jashtë Shqipëria, thjen një ftesë dhe je në rregull. Për te Shakas, Migen, nga emrat e përmendur pak më parë, kë mund të preferoje që pse jo mund t'ishte? Mendoj që... Apo zgjedhja është e drejtë dhe dure është ka bërë trajneri? Jo, Klevisi e përmendi pak më sipër. Gjitha udhëtimet që ka bërë Silvinja, ka dashur jo vetëm të shikoj natyrën e lojtarëve, të njohë pak më nga afër, po të shikoj edhe mentalitetin e tyre, se çfarë përfaqësojnë ata si njerëz edhe si karakter. Pa. Duke u nisur nga kjo, pastaj ai ndërton edhe skuadrën edhe hedh themelet e para të punës së tij. Por mendoj që të gjitha ato emra që përmendë, mendoj që një vend jo duhet, po meriton të ta kishte Endre Çekiçi. Sepse po luan një skuadër shumë të mirë në Turqi, po bën shumë mirë atje, edhe pse vjen nga një dëmtim. Po si do që ti duhet t'i jepe... Okej, ndoshtë adhe meret pak para si do që ti duhet t'i jepe një shansë për të qenë pjesë e kësaj kombëtare, sepse edhe emrat, po edhe përbërjen nuk e ka si që ka pasur Reja, le t'jemi koshient, në gjitha, në cilësi, në statur, në emra, nuk e ka, po besoj, ky ishte i vetmi emër që unë mendoj që duhet ishte në ekip kombëtar. Okej, profesor Rafizi, sa e lehtë është të ta humbësh dhe ta fitosh vendin kombëtare. Ne shohim mirë pasere që futbollistët e kanë prerur kombëtare nuk janë më. Pas disa ndeshjes, pas shumë ndeshjes, pas sukseseve që kanë arritur dhe befas nuk grumbullohen. Është le të themi pjesë e punës tyre individuale apo mendim ndryshe të trajnerit? Vilma, para dy javë kur e kishim në Cigalleshin mos gabon. Po, e kishim, po. Edhe kur i bëra një pyetje për këtë problem, nuk më kuptoi ashtu si duhet, drejt sepse edhe përgjigjja e tij ishte nuk ishte ashtu si unë e pritja. Një gjë të tillë ka ndodhur Cigallesit. Ne kemi pas fatin të ta kemi në ekip kombëtar. Momentin që kishim disa momente që ai edhe tregonte një farë e përsihet ndaj tjerëve, kishte një potencë, kishte një mundësi. Lutë një ndeshje, dy ndeshje, ndeshje tretë se thirrshin. Pavarësisht ajo mundu të shpjegonte, jo kam qenë dëmtuar apo sa Covidi apo për disa probleme të tjera që mua nuk më kanë bindur shumë. Kështu që dashë pa dashë kryu ky hendek e atij me kombëtaren dhe kur vite pastaj, kur vite mas një 3 muaj u kthehen kombëtare, se kështu ishin edhe datat e ndeshjeve. Po, ashtu është. Vetëm veshin presion që duhet të shënosh gol, duhet të shënosh gol. Të cekat dashi kishte bërë këtu, kishte bërë atje në Turqi erdhi, puna jo i bitë shtyth ne dhe nuk arritëm të zi shënoj një gol, nuk gabon kur e shënoj, pastaj probleme të tjera atë. Një gjë të tillë ndodhet edhe me këto grupe të lojtarëve të tjerë. Në qose mendoj që ardhe një lojtarit në kombëtare nuk është kalim, unë mendoj që ka i qëllim kur e thret. Pa. Ose ty të bindet edhe të mushet mendet si trajner që kuj me dërtet për lu mirë, po nuk më në punë, nuk e kam në grupin lojtarit, ose kam një më të mirë saj. Kjo bëhet e herë për rrethana, majmë disa rezervi, thonë në uvra, kuj pa thrasim këtë, po së erdi kuj të vinë kuj tjetëri. Dhe ka një zgjedhje tjetër cilit nuk e di se si pjesa më e madhe trajnerëve kështu kanë vepruar. Në është edhe grupi i madh i lojtarëve, se të ke 70 lojtarë tash. Mos themi tash para 25 vjetë që mezi grumulloshin 18 vjet. Po. Edhe kjo ka kaluar kjo kohë normale. Tash 70 lojtarë ka herë dhe ti si trajner turbullohesh. Edhe rrit të bëj nga këto veprime, mos ka gale, nuk e marr me mendën kam me Klevisin. Nuk janë shumë të drejta, mendoj unë. Okej. Në grupin e lojtarëve që u përmendën pak më përpara, janë lanë disa lojtarë që janë lanë mbrapa. Unë do kisha një më tepër në ndërtimin personal me gjendjen që ka paraqitur kampionatin Xhixha, është lojtari që duhet të ishte pranë ekipit kombëtar. Sepse ato shenjat e sinjalit e tij lojtarit janë dhënë, janë pa.
një lojtar shumë i shpejt, një lojtar që i tërblon ecje e sipër, një lojtar që i shkon në sul, një lojtar që i vjen mbrojtje, një lojtar që gjun me dy akamshë në kupën. Pra, këto lojtar ne kemi nevojë të afrojmë, nuk futet për herë noshën lojë, çrëndsi ka. Në grupin e lojtarëve të sulmit un pa 3-4 vjet lojtar që për këtë për ashtu ti Galleshi dhe Uzunin që janë të deklaruar. Duhet kishte vend, qose mendon që ky lojtar me të vërtet nuk është Uzuni i ditë, do ta fusë këtë vend Uzunit. Siç po diskutojmë sot mbrojtje, nuk është njëri, nuk është tjetri, ti thu ku e kam një lojtar. Pra ky paktën kampionatin ton, një lojtar i kompletuar, edhe kur ka luajtur me Tiranën, vetëm ai merrte tome, vetëm ai i bote Tiranës ka 3-4 gola. U mendoj me atë që kam pa dhe që kam arritë, eh, por okay, mi kanë kishë një koment për këtë? Jo, jo. Okay. Dakord. Tedi, ne kemi diskutuar her pasere edhe ndeshjet që do të ketë kombëtarja, duke nisur nga Polonia, do doja mendimin tuaj edhe më pas regjia do ndihmoj të shfaqim edhe sfidat e tjera. Si e mendon këtë përballje? Ja, tek i kemi në fakt. Si e mendon përballjen? E para është me Polonin, më te kemi Moldavin, ishu i të faroa dhe Republikën Çekë. Me Polonin është më kryesore, sepse duke parë edhe që është, mendoj, si më e forta në grup, në letër, është ndeshja më e vështirë. Kështu që një fillim i mbar atje në Poloni do ishte super për kombëtarën, por që më duket një ndeshje e vështirë sepse e kemi parë edhe ndeshjet direkte, se kemi pas edhe grupin që kaloi, na ka mundur në dy ndeshje, nuk kemi bërë atë çfarë duhet dhe mendoj në këtë radhë do të ketë më shumë të fituara dy luftime edhe më shumë shpirt gare mendoj për maksimumi për të marrë një pikë. Tre pikë do ishte shumë mirë, por që edhe një pikë nuk do ishte keq në Poloni. Okej. Migen, si lojtar, se unë e di që ti je akoma lojtar me mendjen tënde. Duke parë se kam të batutë veten time në vend lojtar. Në atë pozicion, patjetër. Duke parë normalisht ndeshjet që kemi përballë, kujt do mendoje ti si lojtar ne duhet i marrim pikë? Polonisë. Patjetër, ndeshjet që në ndeshjen e parë. Vërtet e Polonisë. Se ka, do të ketë humor tjetër, do të ketë. Po jo, duke parë edhe kontingjentin një të plot të skuadrës edhe të trajnerit. Duke pasur parasysh që është dhe ekipi favorit për krye grupit, mendoj që Polonia është ekipi që duhet të marrin pikë. Pra, një pikë besoj do të ishte shkëlqyer në Poloni për të pasur pastaj dy ndeshje të tjera më të lehta dhe për të dhënë një avantazh më tepër edhe akoma më tepër trajnerit për të implementuar edhe për të futur në ekip kombëtar ditët e tija. Kështu që besoj pika në Poloni do të jetë një start i mirë edhe siç e thash edhe parë edhe nga lista, jo e plot, për të pasur një vazhdimsi edhe për të qenë kryesues, pse jo? Duhet pa edhe okay, me Portugalin para në 2016 që hymë në Europian, ajo ndeshja fillimi i mbarë kur i thënë, e aty e marrim edhe rrugën që hymë në Europian. Ja, nuk ndeshje, po presim se ndeshja para është e rëndësishme. Është ndeshja e vështirë, është trajner i ri, lojtarët do mundohen të hedhin idetë e trajnerit të ri në ekip kombëtar. Edhe është pak e vështirë kjo pjesa e rezultatit. A ty ka shuar bala nga ndeshë mos gaboj apo jo? Bala. Bala, po. Shikoj, Ilma, me meli e përmendi, po një skuadrë që do të tentoj të dalë në grup, duhet të marri pa tjetër pikë me pretendentët jashtë, si që është ndeshë transfert ajo me Polonin. Nëse ti merë një pikë me Polonin, pastaj ti je në një rrugë, le të themi që të tentosh të marrësh maksimumin me Moldavin dhe maksimumin ishtë Faroe. Dhe të presës çfarë gabimi është do bëj Polonia rrugës. Pra kjo është një përballje që i ka të gjitha gjërat brenda. Mos gjendja jonë e organizuar 100%, impakti i parë, sistemi i lojës, si do të shfaqemi, uroj mos bëjmë gabime. Të gjitha këto i përkasin vetëm një 90 minutë të art që ne nuk duhet dalim. Çdo gjë do varet Klevis nga ndeshjet direkte. Kjo s'ka diskutim fare. Kjo është ndeshja me Polonin. Në rregull, mirë. Do ta mbyllim të diskutimin për kombëtarën, sigurisht ne do të vijmë të flasim për të edhe kur të luhet ndeshja, por tani do të shkojmë një hapësirë publicitare, më pas do rikthehemi me kategorinë superiore. Partizani ka fituar 3 pikë shtar, Tirana është ndalur në barazim, Tekniku Josa nuk është më trajneri i Vllaznis, për gjitha këto vetëm pas publicitetit.
Mirë, rikthehemi tani flasim për kategorinë superiore edhe për ngjarjet që ndodhen në të. E përmenda pak më parë në fakt që Tirana është ndalur në barazinë, ndërkohë që Partizani vazhdon rrugën drejt fitoreve në ndeshje të rëndësishme sot në fakt për ta. 4-1, 4 gola nga Partizani, parë në shënoi Tedi. Si ishte kjo sfidë? Se e di që tani më në këtë rrugtim, duke ardhur le të themi pak a shumë se gjysma e kampionatit, çdo ndeshje duket e vështirë, edhe ekipet e vogla sipërvlerësohen më shumë. Këtë kuptova. E vërtet është edhe unë në 3 vjetë e gjysë që kam tek Partizani, gjithmonë kemi pas vështirësi me ekipet e vogla. Dhe me ekipet e vogla kemi humbur shumë pikë. Edhe në këtë ndeshje jemi fokusuar maksimalisht, sepse me këtë fitore sot mirnim vendin e parë, edhe nuk mendoj se do ishe një rrugë e durë nëse do barazonim sot, sepse duke e parë edhe rënditjen, Kastrioti është në fund tabele, është gati për tërën, dhe nëse do na mirte një pikë sot do ishte fatale. Dhe kemi vlerësuar siç duhet dhe u shpërblyem me fitore. Tedi, po ju ecën fati apo jeni më mirë si ekip tani këto ndeshjet e fundit? Si duket? Mendoj që jemi më mirë si ekip, edhe më të bashkuar, edhe më të fortë siç kemi qenë më përpara, sepse është finalja tash edhe në këto finale do të jemi të gjithë bashkë. Edhe mendoj se do të luftoj për titullin kampion sepse kemi mundësitë. Kam përshtypjen që në ekip tani më kur fitet Partizani, patjetër që një sy hidhet edhe te Tirana, absolutisht edhe te Vllaznia, po meqense me Tiranën jeni këtu në balotazh apo ndroni vendet her pas here. Kur mundet ekipi dhe kur jeni tani pikë barabarta, gjithmonë mendja shkon ka titulli kampionas, se kur largohet pastaj 4-5 pikë duket më ndryshe, apo mendja është gjithnjë për jo, gjithnjë për titull kampion kanë qenë, se ne Tirana na ka shkuar edhe 6 pikë. Por që ka gabuar rrugës, mendoj që të dy ekipet kanë gabu, sepse edhe ne kemi qenë 4 pikë larg Tiranës, po ashtu kemi gabuar. Dhe mendoj mungesa për qëndrimit e duke marrë ndeshjen më lehtë dhe jo fokusi siç duhet na ka bërë që të zbresim, por sepse kemi qenë kampion dimëri dhe tashi jemi po aty, i kemi mundësit normal, por që mund të kishim pas edhe më pikë më shumë. Ok, mirë dhe ndjekim një material sa i takon superiorës, më pas rikthehemi me detaje. Jemi rikthyer në studio tani për të diskutuar për të gjitha sfidat, po sërish do të ndalemi te Partizani. Dalipi, e tha vetë ti pak më parë, ne kemi diskutuar më pas herë që një kampionat fitohet kur ja del me të voglat, dhe të paktën kështu ka treguar historia ndër vite me skuadrat, skuadrat shqiptare. Si e pe këtë ndeshjet Partizanit? Shiko, Tedi e ceku prak përqëndrimin, por nuk besoj që nuk është vetëm përqëndrimi. Mbas janarit e Partizanit ndikoi dukshëm largimi i Bitrit edhe Skukës. Dhe le të themi që tani këta po harmonizohen, po kristalizohen edhe pozicionet, dy lojtarë të ri që janë afruar, po përshtaten më mirë. Pra le të themi tani, nëse deri dje skuadra fokusohej për shumë gjithë skuadra manovronte ose të shërbente Skukën, duke qenë se ka cilësi shumë të mira përpara dhe të kishte një mbrojtje solide, që unë kam kritikuar, kam thënë që kam marrën shumë lehtësisht gola, në janar morën akoma më shumë. Tani mendoj që janë më grup, janë më afër njëri tjetrit, luajnë më kompakt, luajnë më të kujdesshëm. Sigurisht që kanë bërë këto gabime. Shumë kemi thënë për ndeshjen e Kupës, që le të themi Partizanit i largohen dy lojtarë dhe mos i vi askush prapë do jetë për titull. Kur flas për Partizanin dhe për Tiranën, këta e kanë të përcaktuar, domethënë si histori të tyre që do dalin do luftojnë patjetër për kampion. Por që edhe ndeshja sot nuk të tregoi. Mendoj që kaloi nëpërsi, domethënë në momentin që Kastrioti shënoi u vendosën pak në vështirësi. Sigurisht që do të ketë edhe kundërshtarë të minutat e veta të mira. Pastaj në momentin që këta shënuan golin e 3 dhe 4, aty pastaj u bë më lehtë dhe duhet të veçoj lojën e mirë të lojtarit që ja sa po ardhën Kosova mba, më kritikoi. Ka bërë një ndeshje shumë të mirë sot. Është një lojtar i cili nuk është si Skuka. Skuka ka cilësi shumë më ndryshe nga ky. Ky është një lojtar që bashkëpunon shumë dhe për skuadrën. Ka zonë. Ishte një derbi? Krijon zona për të tjerët dhe prandaj dhe del dhe loja këtyre të tjerëve. Tu nuk dua të them sepse Skuka ishte një lojtar me shumë vlerë për ekipin. Po të ishte edhe ai në skuadër, do të ishte akoma edhe më i fortë Partizani. Por megjithatë, për ndeshjen e sotme që ta përmbyll që mos e zgjas, ka bërë një ndeshje shumë të kujdesshme, shumë të mirë dhe shumë racionale, sidomos në fazën e sulmit.
Hafizi, këto fitore të radhës i japin një lloj garancie dhe sigurie për patjetër për Partizanin, që është kryesor në këtë garë për titull, po dhe sinjal të tjerët, sepse skuadrat po lëkunden, po e sheh Tiranën për shembull që është aty që një herë fiton, një herë humb, pastaj barazon, pastaj kthehet e fitoria, nuk është shumë e sigurt në këto javë. Partizani mori një ndryshim, mendoj unë, duke pas parasysh ndeshjen e Shkodrës për kup, ndeshjen e parë 3-1, që ishte shturur në gjitha drejtimet. Mas asaj ndeshje, unë mendoj që mori një farë drejtimi, farë rrugët, shumë të mirë. U dha me Tiranën, pastaj vazhdoi përsëri, pastaj edhe ndeshjen e kthimit në Vllaznin, pavarësisht se u eliminu, po ishte superior, paktën sa kam pa ndeshjen. Dhe pastaj erdhi në një farë atë që përmendi pak edhe Klevisi. U bë më skuadër, më lidhë, nështë, nuk mendoj që na iku Skuka, na iku ky, na iku tjetri dhe e bazoshin lojnë vetëm të një lojtarë. Sot është më kolektiv skuadra, janë më të disiplinuar, shikohet edhe vetë përqëndimi ose vetë edhe zbatimi i detyre nga kolela duke qartë që edhe skuadra është e qartë, i ka detyre të qartë. Kështu që unë mendoj që be pak nërëshime këtu mund dalisht si për tjerëve, pra sepse diferencët e kemi thënë këtë kanë qenë minimale, në qovë se shikojmë her pasere që hum njëra, hum tjetra, hum njëra, hum tjetra, ose fito, duke qarë që gjithë dhe gabojnë. Por kësa e radhe me dhe që Partizani është më serios. Po që më serios. Okej, mi gjenë se këpar rukëtimin e Partizani që është prej fillimit, largimi lojtarve dhe ardhja dherën këto moment që është në krye tabelës renditjesë, edhe vion garën i qetë pas javës e 26. Me ullje dhe ngritja. Po do të zhvendos pak në një dimension tjetër këtë pjesën e analizës Partizanit. U mendoj që kampionati për Partizanit fillon nga sot. Janë edhe 10 javë dhe dashur pa dashur, po bim një paralelizëm me Tiranën, ndryshe nga rivali i tyre, ku Tirana ka një kalendar më të favorshëm se sa Partizanit, Partizanit ka më të vështirë. Se Tirana shumicën e ndeshjeve në fazën e 4 i ka brënda. Dhe kjo do t'japi një avantaj asaj për të qenë në letër me e favorizuar për të fituar titullin kampion. Por duke pasur parasysh oscilacione që Partizani ka krijuar, ka kaluar, dhe pjesën se si arritja jo ta menaxhoj, grupi lojtarëve, trajneri, stafet, klubi, besoj që duhet t'i kthehet në një forcë për të mos shkuar me atje ku gabuan. Sepse janë 10 javët e fundit edhe më mendoj që me 22 pik, se cilë nga këto skuadra, nëse i me 22 pik në këto 10 javët dhe shpallet kampione. Nuk mendoj që asë një ekip në këto mund të kalojmë shumë se 66 pik, po faza e fundit është... Ska më shtu me 73, me 74. Nuk besoj, sepse dhe skuadra që përndojnë për Evropën do t'jenë shumë agresive. Gjithmonë kampionati shqiptar ka të reguar që një javën e fundit ka qenë agresiv. Edhe skuadra që janë për mbjetesë, por e refleksoj edhe njerë që kampionati për Partizanin fillon sot, pikërisht pas së ndeshjes. Të pëlqen treneri Partizanit? Më pëlqen për mënyrën se si ka arritur të menaxhojë situatat tek skuadra. Për pjesën e ndeshjeve ose luativeve që pati, sepse nuk është e lehtë në një skuadër si Partizani që të kesh pretendime dhe të jesh edhe të arrish edhe të mbijetosh, por sido që të jetë e shfaq edhe qetësinë e tij në konferenca shtypi, në media. Gjithmonë ka arritur të përcjell mesazhe shumë të mira tek edhe te publiku, po edhe te skuadra. Dhe besoj që është njeriu i dur për Partizanin në këtë moment. Kishte diçka këtu se do të pyesim. Jo, po ato që ka thënë Melli. Mos harrojmë se duhet të theksuar dhe kjo që merr vlera shumë të madhore klubi, sepse po ti kthehemi pas historisë para derbit, trajneri ka qenë shumë i lëkundur për pozicionin e tij. Dhe këtu merr vlera klubi duke i dhënë besim atij. Duke shpërndukin, duke lënë përgjithsin një votëm të trenerit, po dhe të klujtarët. Sigurisht që... Mari notën 10 ato klube që japin besim trenerit në këto situarë. Gjitha klubet... Në base mund t'jem qik i ashtë për këtuet... Jo, më një regull, një regull. Gjitha klubet e tjera që marin vendime në një situatë të nëzeht... Të nëzitura. Gjithmon gabojnë, pse, ndrojnë 2, 3, 4 trenerit... Si të reagoni skuadra Partizanit në derbi, pa trenerit? Pastaj, asnjëherë, historia e futbolit nuk ka treguar që trenerit, sa herë që janë ndruar,
kanë arritur, domethënë të dështojnë më shumë se sa të dalin në sukses. Okej. Teddy, më shumë se ja ku kemi përfaqësuesin e klubit, pra lojtari. Jo, jo, ai t'japi mendimin e vet, ne po japim mendimin tonë. Patjetër që po. Normalisht ke pasur shumë trajnerë te Partizani, ke ndruar disa trajnerë. Dua di si janë raportet me Kolelën? Çfarë ndryshimi ka ai? Si menaxhon situatat, qoftë pas humbjeve, pas barazimeve, ndoshta në një lojë që nuk i ka dalë siç ai e mendonte? Përgjigje e lojtarëve. Mendoj që pika më e fortë e trajnerit është që kur humb e man atmosferën në ekip si edhe kur fiton. Edhe mendoj që kjo na ka bërë më shumë që të jemi mirë në vazhdimësi, sepse kemi pas mbas janarit kemi pas shumë rezultate negative, duke parë edhe largimet e lojtarëve dhe trajneri nuk është dorëzuar në asnjë moment, ka bërë të njëjtën gjë siç ka bërë edhe kur kemi qenë në vendin e parë dhe mendoj që kjo që nuk ka ndryshuar trajneri si kur fiton dhe si kur humb, që kur e ka nisë punën nga dita para deri tash është i njëjti. Mendoj që kjo na ka bërë edhe të kemi forcë për të ringritur, sepse duke pas 5 rezultate negative tek Partizani, mendoj që krijohet një situatë jo e mirë. E kuptoj. Po pjesa tjetër e ekipit, domethënë janë gjithçka është mirë sepse është e vështirë situata, këtë e kemi nga disa lojtarë, është e vështirë situata kur një ndeshje humbet. Është e vështirë situata kur nuk je me pikët e duhura. Dhe absolutisht tu është roli i trajnerit. Domethënë ka një lloj harmonie, një lloj qetësie në skuadër. Është okay ekipi tani? Tani normal që ka qetësi sepse jemi edhe në vendin e parë. Por që më para kishim pak ngërgjën e pikve edhe kishim pak ato oscilacionet tona edhe nuk kemi qenë aty ku duhet. Por tashi që jemi vend parë, kemi besim për të fituar titullin, normal që do jemi në harmoni edhe do jemi okay me njëri tjetrin. Të ngasmoj pak, për presidenti Demi, çfarë thotë tani? Si ka komentet? Sa po më uroj për golin edhe tha du të vazhdosh kështu si këto dy ndeshjet e fundit, sepse ekipi ka nevojë për gjithë edhe kontributi i çdo lojtari në maksimum në këto finale do jetë i dur edhe për Partizan. Pavarësisht fund sezoni. Pavarësisht pamjes që ka të rëndë që presidenti Demi kështu është i komunikueshëm diun me lojtarët edhe shumë i qetë. Ja, le ta bëni mirë. Edhe kur kemi takuar personalisht edhe kur takon me lojtarët është shumë i thjeshtë. Okej, shumë mirë. Afizi, një lajm që e thash pak më parë, me që ishim tek skuadra, ndërtimet, largimet, trajneri Josa nuk është më tekniku i Vllaznis. Është ndërprer bashkëpunimi me klubin. Ka një arsye. Besoj, ndoshta mund të jem edhe gabim, po ka një arsye duke pas parasysh, sidomos në janar, dhe të janar, disa klube si Partizani dhe Tirana u dobësuan me largimin e disa lojtarëve. Ndërprer ndjes, klubi i futbollit Vllaznia njofton se ka ndërprer me mirë kuptim bashkëpunimin me trajnerin Josa. Falënderimet për kontributin e dhënë, urojmë suksese. Pikrisht. Do të vijojnë Aurel Miloti dhe Vjorë Sinan. Pikrisht. Dhe Vllaznia paktën nuk u largon lojtar, po u ofrua dhe bile ushtuar dhe lojtar Balaj. Kështu që përgjësia u rrit më në jonë, edhe kishte përgjësi duke i thënë që këto ekipe i ikën 3-4 lojtar, ne tash jemi pretendent. Në fakt nuk qelloi. Pra nuk është edhe ndoshta vetëm kjo që Mireli mund të kishte bëhe dhe më mirë nështë me skuadrën. Po se skuadra nështë nuk i përgjishtë e herë pasere. Ka disa momente të cilat nga herë skuadra nuk orientohet ashtu si duhet nga detyrat që jepë dhe trajneri. Se mund tjenë disa gjërat që cilat edhe i kuptojnë edhe si kuptojnë. Mu dukte se kishtë disa levizje edhe në repartin e mbrojtjes, duke pas parasysh që u bënë disa levizje mungeset të mbrojtjes qendrës, Gurisht e uvun qendrës mbrojtës. 7 dhe. Profesor, duke parë edhe tabelën, a është profesor Mireli në garë për të arritur objektivat e klubit? 37 pika Vllaznia këto. Po, a është më profesor? Jo, të shqip po. Të shqip në kuptimin duke pa diferencës që i kanë. Por, unë nuk i quj levize që janë shumë të zhuar. Jo, sa e për sa e thamë. Por, unë dhe thash, pra. Po, normalisht ato të shqiktu bazohen i farë. Se vëndi i tretë është i kapshëm, mendoj unë. Në garë për kupën e Republikës, për fyrë kupën është. Ne kemi këte padurimi që e kemi normalisht. Por, justifikimi tyre, unë mendoj që kështu dhe tjetë. Se s'ka rrugë tjetë me dhëtë. Aji serios ka qenë, ka punu mjaftë mirë. Edhe është e dyta herë që shkon te Vllaznia. Duan titullin me patjetër, po thua. Pikërisht pra, pikërisht, sepse po mirë, dakor. Nuk arrin. E do titullin me kur ato ekipe Partizani edhe Tirana i ikën 4 lojtar, 5 lojtar. Po si s'çeket ti më mirë me një grup lojtarësh që ka gjithë ato lojtarë.
Po titullin nuk është proces mujor. E do titullin e patjetër, jo pikërisht për të ndalur pak tu. E do titullin me patjetër, po kush e garanton që trajneri i cili do të vijë ta sjellë titullin me patjetër? Edhe pse ndërpreve bashkëpunimin me një trajner për cilin do kesh edhe detyrime më tej, sigurisht se këto janë gjëra që dihen edhe. Po detyrimi më e thjeshta fare është që ai është brenda objektivave. Po patjetër më. Tjetër pjesë pastaj se çfarë ka ndodhur, a mund të menaxhohet skuadra, jo, ka probleme, ne nuk e dim këto. E di vetëm trajneri dhe klubi. Por ne, me atë që shikojmë, Miguel, ndjes, trajneri që shkon thotë që unë dal kampion, ti do ta marrësh vllazdin nesër. Jo, thua që dal kampion? A mund ta thuash këtë gjë? Po edhe nuk thua, mund. As si trajneri se merr përsipër dal kampion 7 pikë mbrapa. Miguel, edhe e thon, tash do bëjmë naivin. Okej, okay, se jeni të dy trajnerë. Do të jesh edhe çik realist për gjërat që do marrësh. Po mi mos e thua ti dhun, po edhe e thon, po them. Unë mendoj që tash nisë këta njerëz është proces pune, do zën punë njerëz. Lëviz, unë mendoj që në futboll duhet të jesh i ndershëm. Sa ku je i ndershëm edhe i përgjegjshëm, sepse ti nuk mund të thuash do të ndal kampion duke pasur parasysh që ke dy skuadra më të forta se vetja jote për shpallë kampion. Dakord. Kjo është. Njerëzit duhet të jenë ndershëm kur e marrin punën. Unë do tentoj, mund të thuash, por nuk e kam të sigurt. Kush është ai trajner që mund të japë ty garanci që të fshosh ti kampion? Asnjë. Shikoj. Prandaj edhe unë e shikoj që nuk besoj këtë problemi i trajnerit. Ne, unë dhe Mamelli kemi qenë futbollistë tim shumë mirë. Kur luam futboll, ti dhe kur humbi ndeshje, gjithmonë përgjegjësinë e marrin trajnerët. Pa diskutim. Dhe unë jam bën një punë individuale, por kjo është një punë kolektive se ne jemi 25 vetë. Dhe kur klubi dobson pozitën e trajnerit, lojtari shpëton. Thotë, oh, do vinë tjetër, një fillon cikël i ri. Pa. Pse se bën dhe vllaznia siç e bëri Partizani që ne kemi thënë në studio, që në para derbit nuk e largoi trajnerin, ishte i lëkundur. Po, po, ky do rri. Ky do rri. Dhe lojtarët marrin po, përgjegjësi. Po i thonë se tashti ky trajner që ka i fort, nuk gjeka, do ndërshtrëngojnë veten, do marrin masa që të fitojnë ndeshjen me patjetër. Dhe vllaznia ta duhet bëj. Okej. Okay. Cara shkon në favor të skuadrave të tjera kur situata është pak kaotike nëpër klube, kur largohet një trajner, kur ka kështu problematikash. Po duke parë nditjen tashi, mendoj që jemi pak larg vllaznisi, është 7 pikë larg. Për momentin mendoj që Tirana është më afër nesh, jemi barazim me pikë dhe me vllaznin mendoj që ka shumë probleme në siç kemi pas edhe Tirana edhe Partizani ka probleme në vazhdimsi. Mund të fitojnë një ndeshje dy nga cilësia lojtarëve që kanë nga cilësia, por vazhdimsinë kanë shumë problem për mendimin tim. Ok, 12 pikë para si Barcelona, ashtu është. Si a pizi? A mi gjende, e bëjti një pytje, s'ka problem se të... Nuk më ktheu përgjigjet ajo që i thash. Presor të lutëm. Cilin, për punë. Që është në brënda objektivave si skuadrë Vllaznia, apo ja? Ka humbu, ka humbu, ka humbu shumë. Shikoj e pak, unë e shof loj, nuk e shof për piket. Loj. Për post lojës, për si? Loj është e zbet shumë, ka koqë është e zbet shumë. Ja të bizedoj edhe të shovin, cila ka qenë nga neshet më të mirë që ka lëgjohu Vllaznia. Në kup, vetëm, në Partizani patë pak impakt. Vetëm, unë kam pa, vetëm 20 minuta pjesë 2 që i ka këthy Partizanin atje dhe të këfusha e Partizani, ishe 1-0 për Partizani, 2-1 për Vllaznin. Atë dit ajo, pak të nga lujt një 30 minut që mjaftë të mirë. Oke. Okay. Që loja nuk ka qenë shumë bindë, se të që mirë. Do të plasëm normalinë. A the do të jemi të nërshëm, të drejtë. Në që se do rrime edhe të mshemi diçka të cilën nuk për e puna, unë mendoj që levizja më mirë kjo ka qenë edhe drejtë. Sepse Mireli nuk për jep të ma. Me në ju. Duhet për jemi... neshe. Okay. Unë thash, duhet t'jesh e ndershëm për atë që do t'a marrë punën, jo për atë që e le. Se pastaj, okay. Kalojmë në... Jemi pak të drejtë edhe me kohën, se normalisht mori dhe Partizani shumë kohë duke shumë se kemi edhe te edin këtu. Tirana ka barazuar me Bylisin, me Gjensi e Shekto, se edhe Tirana lufton fort të kampionat. Ka bërë ndeshje me dy tablonë në balës për rirë së vëtetë. Pjesën e parin, një skuadër që nuk tregoi atë çka kërkon nga vetja saj për të arritur objektivat. Dhe pjesën e dytë është u transformua në një skuadër besoj lider e kampionatit. Bën loj shumë të mirë dhe mund ta kishte fituar ndeshjen, po këto skuadrat e vogla të vijnë pak në vështirësi me këto situatat e tyre. Për njerë vinë tek porta dhe njerë shënojnë sepse janë gjithkohës të përqendruara. Në rastet kur ti si skuadër je më e përgjegjshme të bësh mirë në sulm dhe je më pak e angazhuar të bësh në mbrojtje. Dhe këtu besoj që Tirana e pati disavantazhin e saj te kjo ndeshje, po
besoj duke parë edhe kalendarin e miqë kanë Tirana dhe edhe konsolidimin e saj që kanë në lojës e skuadrë, besoj që do të jetë deri në fund nga me personin. Tedi, pavarësisht rezultatit, është Tirana një nga skuadrat e cila ju vendosë më tepër vështirësi, apo mund të thoni edhe për Tirat këtë, do shta dhe për nga rkesën që mbartë një ndeshje e tilë? Unë me sa kam parë Tiranën, Tirana i vlerëson shumë ndeshjet i thën me ekipet pak më të nga fundi tabeles, por në ndeshje direkte unë e kam parë që kemi qenë më favori se Tirana. Keni luajtur më mirë? Kemi luajtur më mirë. Okej, okay, favori do thotë kur luan më mirë pa tjetër. Po, në dy ndeshjet e fundit në derbi, për balë direkte kemi dominuar totalisht Tiranën, kemi marrë edhe fitore, por problemi janë ka qenë vazhdimësia, nuk kemi marrë pikë, ndërsa kam parë që Tirana i ka marrë pikët e duhura edhe me ekipet që janë poshtë tabeles, edhe jemi barazë me pikë tash. Edi pse është Tirana sot në pikë barabartë me Partizan? Jo, ndeshjet. Te kjo e fundit ishit pak shumë mirë. Është shumë signifikative ajo që tha. Është shumë signifikative ajo që tha Cara. Po. Kampionati vjen më fitohet me skuadrat e vogla. Tirana ka ditë do ta bëj këtë. Nëse Tirana i ka humbur derbi me Partizanin kundër atyre, ka arritur të menaxhojë situatën me skuadrat e vogla. Prandaj është aty ku është sot. Ka rikuperuar pikë me skuadrat e vogla. Dhe këta të kundërt që duhet bënin këta, nëse do ishin të shkëputur sot, mund të kishin marr pikë më tepër nëse do të kishin pasur impenjimin e dur me skuadrat e vogla. Me skuadrat e vogla. Koment për Tiranën apo kalojmë këtë Champions siç ishte dhe shorti? Për të vazhduar atë që tha me Melli, domethënë Tirana humbi një 45 minutësh të parë. Domethënë po të kishte luajtur edhe në pjesën e parë, në mënyrën që luajtin pjesën e dytë, mund ta kishte më të lehtë për ta fituar ndeshjen ballsh. Okej, okay. Afizi, ke një koment për këtë barazim? Se ja, tani Partizani është një njësuri pozitive. Okej, okay, undal Vllaznia, por ndërkohë Tirana po ndalet për vete, kështu që duhet jetë disa pikë para për ta fituar kampionatin, por unë nuk e di pse kam thënë që në fillim që ky kampionat duket se të shkojë si ai Vllaznis me Teutën. Kështu më duket. Dhe në javën e fundit. Do ndahen nga ndeshja direkte, nga gola, ata kështu që te di kje parasysh për golat. Edhe mundet. Duke pas parasysh Tiranën, e cila të pak të disa ndeshje e xher karakterin e vet. Nuk është se nuk e xher. Po. Ka disa momente pasaj që është out fare, siç ishte ndeshja para dy javëve në cilin humi, në fakt mos gabon me Teutën. Me Teutën që ishte. Po. Që edhe e humbi se kemi pasur në studio. Edhe kalakun, shumë pëlqej, shumë. Çfarë bëhet nuk bëm as gjallë. Kur e pyetin edhe gazetarët. Pra, ka edhe nga këto Tirana, i ka edhe këtu, ka edhe këtu. Gatit. Okej, okay, mirë. Dalim do ndalemi bashkë pak tek shorti Championsit, sepse normalisht kalendari në Superios diskutojmë edhe javën e ardhshme, duke qenë se kemi ndërprerje për kombëtarët. Si të duk shortit, edhe kujtoj edhe njëherë ekipet të cilat do të përballen, Real Madrid Chelsea, Manchester City Bayern Munich, Milan Napoli, Benfica, Inter. Tani, kjo që të them unë intrisë do mërzitëm, por Inter e ka shumë vështirë, shpëtoj kot me Portën. Pra bërë një ndeshje, le të themi, gjatë gjithë kohës në fazën mbrojtëse, vuajti shumë dhe për fat shpëtoi në fazën tjetër. Do ta ketë shumë vështirë me Benfikën, aq më tepër që pothuajse të dy skuadrat janë edhe në kampionat shumë në rivalitet, janë skuadra shumë të ngjashme me njëra tjetrën, që Interi nuk e përballon dot të lloj ritmi loje. Për dal tek Real Madrid Chelsea, mos gaboj. Sigurisht që Reali është dimension tjetër, ka një tani kanë krijuar një grup që janë të pandalshëm dhe kanë shumë cualitet, kanë shumë reparte të konsoliduara, janë shumë të sigurt përpara në sulm, edhe mbrapa vi, domethënë janë një skuadër që le të themi janë pretendentë kryesorë, mos them që do fitojnë dhe Championsin për mendimin tim. City sigurisht që është një skuadër e mirë, prodhon lojë, por ka pasur edhe ajo të problemet e veta, sidomos në ndeshjet e Champions. Okej. Okay. Qershia mbitore e futbollit besoj është Champions Liga, edhe për ju, te të gjithë futbollistët e ndjekin me vëmendje, ke ekip preferuar, ndjek me vëmendje në skuadër apo shem përgjithësi ndeshjet? Në përgjithësi isha ndeshjet, por në këtë short mendoj më interesante është Milan Napoli, një ndeshje shumë e bukur. Për të parë edhe, por në përgjithësi mendoj që Real Madrid është i frikshëm prapë në këtë kompeticion dhe mendoj që mund të jetë aty pra për ta fituar. Okej, okay, a fizikë do të veçoja nga çiftet? Real Madrid Chelsea, Inter Milan, Benfica. City me Bayern. Bayern, okay. Do të jemi me fjalën. Ajo është kryer fjalë duke pas parasysh që mund të ishte edhe në finale, por Napoli, mos harrojmë Napoli që është një skuadër e cila unë mendoj nga italianët është shumë e mirë. Besoj jam edhe me Klevisin, edhe Milan, edhe Interi nesër nuk mund të vazhdojnë shumë.
Mendon kasi me Napolin. Mi vjen edhe komenti juaj se. Po nëse në të gjitha çiftet e tjera mund të ketë po themi ashtu quaj skuadra që mund të kalojnë, tek City dhe Bayern janë dy skuadra që nuk dihet se si do përfundojnë. Besoj që gjithë fokusi do shkojë te kjo ndeshje, edhe pse është sherif finale, po besoj përpos kësaj edhe mendoj skuadra që mund të kalojë nga ky çift mund të jetë pretendenta kryesore për fituar titullin. Okej, okay. Ky ishte komenti edhe për Champions League, Serie A italiane, Roma Lazio. E ndoshe? Ndoshe. Ndeshja? Shiko, Lazio një skuadër shumë produktive. Roma shumë cinike, gjatë gjithë kohës një skuadër e mirë vendosur, domethënë sidomos në fazën mbrojtëse, skuadër që pret gjithë kohës, por mendoj që edhe u tregua pa fat, domethënë edhe një lojtar më pak. Kishte mundësi për të bërë më tepër kjo ndeshje përveç atë rezultatit të ngushtë fat? Nuk do të penalizohesh një lojtar më pak, mund të bënte sepse ka treguar që ka një skuadër që kur del përpara të ndëshkon. Por pastaj mbas humbjes së një lojtari me të kuqe aty pastaj u prishën të gjitha raportet dhe nuk kishte asnjë lloj shanse më për të bërë diçka më të mirë. Hafizi. E pash këtë ndeshje, me të thënë drejtën edhe ishte acaruar pak. Më kujtoi pak Partizanin me Tiranën që janë ndeshje ka jetë tensionuara. Por ishte edhe denim ndoshta jo shumë i merituar i ndaj Mancinit të Romës, i cili edhe kartonin e parë me shumë kujdes e kanë pa. Në mezin e fushës që ishte një aksion, edhe gabimisht sepse ai preku topin, në fakt, edhe do ketë shumë diskutime. Ai preku topin, pastaj lojtari ishte që u prek aty. Pra, ai karton, pastaj erë edhe tjetri, kështu vjen edhe kur del edhe jashtë lojës edhe kalon pastaj në një gjendje që loja nuk është e barabartë. Aty pritet pastaj që të fitojë ajo skuadra që ka gjithmonë edhe epërsi numerike. Po, mi vjen keq dorë në italiani? Je vetëm kështu. Jo, ndjek vazhdoj rregullisht, jo vetëm këta, po të gjitha. Po. Gjitha kampionate, po për këtë ndeshje të pakta janë këto derbi Roma Lazio, Partizan Beograd, Crvena Zvezda, Boca Juniors dhe River Plate janë derbet më të nxehta në të gjithë rrëzimin tokësore dhe nisur nga ky fakt asnjëherë nuk ka parashikues se kush do të fitojë. Ndeshje me gjithmonë kanë dhëruar emocione, gjithmonë. Ne po shohim edhe Inter Juventus normalisht pjesën. Ndeshje të nxehta gjithmonë. Pjesa tjetër pastaj që ti me Juventusin ata që menduan dhe thanë që Juventusi doli nga gara për çdo gjë. Ja pra kur është një shembull shumë i mirë që e merr vetë. Edhe pse me penalizim pikësh vazhdon po të jetë konkurruese dhe besoj do të jetë e aftë do të jetë kërcënuese për skuadrat që do të kapin Champions-in. Okej. Juventusi si e ka parë tani në fakt pas asaj historisë që pati me fiskalizimet, një ekip i cili vazhdon luan, nuk është se u demoralizua, normalisht e fitoi në këtë ndeshje, po. Po e merr veten ja pas javë dhe po i rikuperon ato pikë. Normal që po ti kisha edhe ato pikë do ishte e sigurt në zonën Champions. Por që në Itali nuk duket, mendoj, interesante kampionati duke parë që është... Ka kohë që është mbyllur, ka shumë të drejtë. Është mbyllur, kështu që është më duket. Okej. Migjen, dhe doja një koment për Halandin, për ty, me qënë se ti... Është... Zdonë edhe shë me vëndje futbolë, të qërë është këllë lojtarë, është njeri ju i momentit, është... 24 gola në të gjitha kompeticionet janë shumë për një lojtar. Si makineri duket, është një lojtar jashtë parashikimi, jashtë parashikimi për numrin e golave se absolutisht vlerat e tij njihen edhe është lojtar shumë cilësor. Ego që ka, ego personale. Fakti që Guardiola e bleu është edhe... është tregus. Është edhe tregusi kryesor që i duhet një lojtar për shënuar gola. Një lojtar që i kërkohen numrat për para. Pa. Tentovi me Erin Kane para 2 vitesh, ta merrte nga Tottenhami, një lojtar që shumë e vështirë është ti iki nga shtëpia e tij, po themin thojza, po që gjithmonë edhe pas daljes së Agueros në pension, po themi, edhe largimit të tij, mendoj që Arlandi është goditja e dur për të Guardiola, edhe pse ka dal pak nga ato po themi dëshirat e tija për të shkuar në mënyrën se si shkon ai në sulm, po që gjithsesi është zgjedhja e tij. Lojtari dhe zgjedhja është zgjedhja kryesore për është garanci përpost sa që po them, po është garanci e madhe për Cityn për golat. 41 gola sezonal, 10 Champions, një lojtar që frymzon, ë, deri diku një shembull pse jo ndiqet shumë me kënaqësi kur luan. Normal që të frymzon duke parë të shifra, por më shumë të frymzon ego që ka
si lejtar, duke parë parasysh që rrogat që marrin edhe gjitha edhe të kenë ata ego, duket pak e veçantë. Kështu që ne që jemi në këtë nivel do të japim normal shumë më shumë. Okay. Nuk kapi shifrën e 60 golave Vilma, nuk e studi. Jo, ka ende kohë, ka javë. Është futbolisti që i mungon të sitit për mënyrën si se shkon sulm. Pra, të gjitha topa që shkon i ke zona, kush do t'i përfundoj? Dhe ky është ideal. Pastaj kanë ditë çat siti që se vetëm ky s'mund të bëj realitet. Jo, pra, shkojnë lehtësisht deri aty. Mund të ketë një ndeshje jo për shembull edhe. E gjejn me shumë kujdes, me shumë saksi, edhe këtë lesë si lojtarë, nuk është okay. Kujve. Vetëm me basimit e ati De Bruyne, a i mund të kënë bënja 10-15 gola. Kur do vi kua që të kemi në një lojtarë tilë, se jemi në fund? E kemi Bruyne, që se të navijat i Bruyne, atë më bajtë në mund të dhe mua, mos dëmtojt, në orësë se laj ka disa dhënë e cilët, po të qose do të shkojt me shnet paktën mirë dhe me kolektivin, në mendoj që mirë do t'i bëhet edhe ekipit kombëtar. Kemi mbërritur fund, faleminderit Astrid Afizi, faleminderit Lëviz Dalipi, faleminderit Migen Memeli që ishte në Studio Sport, faleminderit edhe Tedi Sara, të urojmë shumë sukses, sepse jo ti je në studio, ndoshta kur shpallesh kampion, na premton. Okej. Të dashur miq, kemi përfunduar Studio Sport dhe për sonte do të shihemi sigurisht së dielën e ardhshme, vijoni qëndroni me programacionin e Vision Plus, bashkë me Rita Kofshin.